Sot, u publikuan disa lajme, teksa Donaldi thumban Luanën, duke i përmendur klikimet. Po Luana Vjolca nuk e la më kaq. Ajo vendosi të publikoj disa fotografi nga emisioni Zemër Luana. Duke u bërë medije jo vetëm Donaldit, për që tjerve se kush është mbretresha e televizionit. Luana Vjolza shkruan, qenë të letlerë, karvatni e cëmë për para. Kjo nga publik u kuptua se këto fjallë bukuroshja i ka për Donaldin. Si të qoftë të dë, edhe Luana edhe Donaldi janë dy moderatorë shumë të dashur që pëlqejnë pothuajse nga një publik i njëjtë shqiptar.